Faktikisht ke punon aty që e ka regjistruar djalin të kompanierit. Tek pjesa, shiko. Se ne u munduam ta kalonim sportivisht të ligj. Tani, nuk është kaq e thjesht, dhe kur u mbyll. Dhe kur u mbyll. U mbyllën sepse krimi organizuar kishte kapur mbyllën me dhunë ato. Kur u mbyllën, u mbyllën në mënyrë arbitrare. Ishte në ekstrem, çaj fundi. Tani, sot që ne flasim, Sot që ne flasim, 95% e xhiros që bëhet rreth fatit janë këto skedinat e vogla, këto mbaja. Çfarë do të dinë? Janë këta të vegjël. Në çdo lokal Tiranës vetëm kërkoti të kesh dëshirë për të vënë se ta sillin në vend ata. Iku kjo. Tjetra. Kush ishte problematika dhe pse duan legalizuar? Sepse në hetimet e spakut të kanë dalë le ato që kemi denoncuar, ne që kam denoncuar unë dhe përpara. Çka ka dalë? Po të kanë dalë shefat e krimit, shefat e komisariatit, shefat e rendit, drejtorët e policisë, ishin me bordërot e kompanitë e basë, ishin me rroga të rregullta, sepse ata gjenerojnë para, kontrollojnë një vesë që është industri globale. Industri globale. Dhe ajo industri globale është në gjendje që të korruptojë, të shantazhojë, të bëjë të përfshihet në zgjedhjet elektorale. Prandaj është kaq e rëndësishme që shteti duhet ta kontrollojë shteti me ligj. Dhe jo të zgjedhjet e tyre. Dhe jo ta lërë ai krau tjetër. Por ai diçka vit fakti që iniciativa vjen nga sporti, jo administrimi etative me qumë dhe lek. Shteti si bëhet po qumë lek që smerë tash. E kishin seriozisht atë sporti mendon ti? Po ku dëgjoj? Po çe seriozisht e kishin, ai nxorni jashtë. Kjo, kjo pjesa e sportit, ku do ta mbyll? Ai nxorni jashtë. Sporti, i vëmë pa. Ai nxorni jashtë. Sporti duhet të financohet nga burime legale. Qar. Forma, hajtë a gjemi ligj, vëndet e rajonit e kanë. Ka pak jo të mos doshmërisht mund të vi nga lorat e fatit, mund të vi nga kutiu, nga shumë aktivitet të tjera. Okay, po, dhe ta lëmë fare, si që kena lëmë, nuk duhet. Ha? Nuk duhet jetë, sepse do të përfundojmë në këtë situatë. Bruno, kërkojmë djesë, po mori qik drejtim tjetër. Sara, mërzite? Ke vënë basti të tënde në herë për një gjë? Jo, nuk. Por çfarë do vjen një basti sigurt që do fitojë sigurt, gjithë kështu sigurt fitore. Për shembull, vë një bas për Big Brother-i kush e fiton. Ma vë një bas shpejt. Thu një emër dhe ire, 10.000 lekë. Mund të them 2? 2. Egla Hedi. Egla dhe? Hedi. 5.000 lekë njëra, 5.000 lekë tjetra. Po. Po somanti. E zgjolli Sara fituesen. Faktikisht duhet të kthesha pak tek karriera e Telushit. Jemin, e ka arbitruar Telushin, edhe çfarë lojtari ka qenë. Unë kam arbitruar shumë herë. Na tregon disa detaje. Kam shumë vite që arbitroj, po një nga më pikantet është që në një ndeshje, madje e futa edhe në siklet Telushin atë ndeshje, sepse unë e dhash penalti. Telushi Vaznia. Telushi u çua më tha që nuk ishte, nuk më preku fare atë. Dhe unë e ktheva me atë stilin që okay, si preu, me dhash dy kalë. Jo. E ktheva penaltin, po kur vajta, kur vajta. Kjo është kur Telusha. Braga. Po sallo. Ajo që Ela në mesë të vërtetë. Isha pa. Po, të pa edhe për kultur. Ha. Si se ka ndryshu nga xhaketa e zezë, ke xhaketa e bardhë? Po, po. Unë kam pikë xhaketa e bardhë, se nuk e di çfarë çfarë. Kam çifrik. Ajo që ndodhi mbas ndeshjes ishte akoma më bukur se unë i them trajnerit, Telushit. Edhe kush ishte trajneri në atë kohë? Shpëtim duro, i them edhe për të shfaqsuar vetë që i thashë, "Shiko, profesor, nuk ishte penalti, se më tha dhe te Lushi që s'ishte." Dhe te Lushi pati probleme, se ajo ndeshje doli 0-0. Duro, duro do të trefikshin. Ç'a ndodhi te Lushi? Profesori më nxori mua gjithë natën pas. Ç'a do të bëjë sprintë, në stërvitje sprintë më shumë. Jo, thjesht ishte mërzitur për rezultatin më tepër sepse ajo ndeshje mbaroi 0-0 dhe ai veprim që bëra unë për atë penalti, ndoshta do na jep edhe fitoren edhe për këtë gjë u mërzit. Po ky ta ka qenë një kuqe ti. Po ndoshta edhe po, më shumë se një, po. Se ti ishe një kohë që ishe çik agresiv aty mes fush. Po me ecë fallati. Me Lencin kam pas marrëdhënie të mirë në fush, po që dhe nuk më toleronte shumë. Më linte pak hapësir, po në ca momente shumë agresiv si lojtar, kështu që edhe shumë ta toleroje, nuk nuk ishe ku e çoje. Tani pyetja fundit është me spec? Me spec. Pyetje me spec. Po pra. Sa bukur. Për kë? Për Telushin. Ku ka qenë Telushi më i mirë? Tek Flamurtari, tek Kuksi, Egnatia, Partizani apo Elbasani? Normalisht në Vlorë te Flamurtari un kam luajtur për 6 sezone, 6 vite. Kam pas shumë ndeshje të mira apo momente shumë të mira të mia
por do thoja tek Partizani vitin e parë që kemi dalë dhe kampion mbas 26 vitesh, mendoj se ai ka qenë me Skënder Gegën, po. Me Skënder Gegën. Ai ka qenë Telushi më i mirë dhe ky Telushi i Elbasanit tani. Po, sa të tash e zgjeroj këtë se ti po zgjo presin. Ore, po këtë Gabrielën Mlor, ç'a thon? Kan mendim të mirë të gjithë. Si për shkak. Po ku e duan më shumë Mlor për Elbasan? Po në Vlorë, padyshim në Vlorë. Ne bëjmë shumë për njëri tjetër në Vlonjat. Por si gjithsesi si një burr nga Vlora nuk do e doja. Nuk do e doja një burr? Pse? Pse? E duante nga Veriu. Nga Veriu? Pa më di nga Veriu. Çka kam të çmuar te Veriu? Dikon gjithë Veri këto. Jam me çfarë zonë Veriu? Jam me të ëmbël. Nga çfarë zonë Veriu? Se më duhet një zonë konkrete. A, më të ëmbël. Nga Kuksi. Çka është? Çuna te Kuksi. Gabriela ju pret. Manush, a po çon mesazh po Duarte ne ka zgjidh ta mbaroj. Mos mërzit se ajo e hoqi ska parë, po dhe ska parë. Po e ka me dorë të jugut ja ska parë. Tani nga Vlora i kërkon edhe Goja Kim, si kërkon. Tano, vamë se ka qenë nga Vlora. Tano, e bunit. Unë nga Vlora kam nuse, po prandaj po pyet se kjo është çudi e madhe tani. E nga Vlora, se tu nga Vlora, tu një nga Preshevë. Po një lloj. A, midis të tjerëve, po erdhi një opsion më i mirë, po. E mamat një lloj që bënin vegël fluturon. S'është më e lojë, si është tani? Ka më fluturon tani, po është vrapon. Dhe do thoni çfarë është kjo vrapon. Ju a tregoj unë. Ç'është? Vrapon, aplikacioni më i ri për të porositur taksi në mënyrë të shpejtë dhe të avancuar, në vetëm 3 hapa. Zgjidh vendolljen, zgjidh destinacionin dhe zgjidh çmimin para se të nisësh. Ka një teknologji shumë të avancuar GPS-i dhe të vjen taksia para takave në këtë rast. Ma jo vekë se përqeo. Para takave. Ej, që në mërë për gjamë. Do të ngjitë si një surprizë e parë, bravo. Kosta, vrapon. Shkarkoj aplikacionin dhe porosit urgjent. Çka ke? Vjen 12 natës me çmimin më të mirë në botë. Kur të duash, si të duash, me çmimin që e do ti vetë. Po të marr vesh si gjoma. Shkarko aplikacionin vrapon. Ose thuaj kodin Gabriela dhe të vjen pa lek. Kodin Gabriela. Jo, edhe të fitoj ne ka jo unë vrapon. Ajo do fitoj dhe lek dhe edhe garë. Me dy pjesë. Ishte diçka për këtë pjesë parë. Sara, bëjmë pjesën, keni gjë për të thënë? Çfarë të kanë gjeni merak? Merak. Kush më mirë jeta? Ke sporti, te urarti, te kultura, ke te sporti. Ke sporti, ja gjocë.